Shkëlqyra Tirana tani do të shijojë jo vetëm në tryezën dhe baret shqiptare, por dhe në Kosovë, Amerikë, Maqedoni, Britani e Motej. Bira Tirana pritet të hedhë në treg dhe produkte të reja. Një arritje tjetër të kompanisë sonë, e cila ka zgjeruar tregun e saj edhe jashtë kufive të Shqipërisë, ne sapo kemi eksportuar bire në Republikën e Maqedonisë, gjithashtu edhe në Britaninë e Madhe. Dhe së shpeti, ne presim të eksportojmë produkte tona edhe në Greqi edhe në Itali. Në planet e birës Tirana, në planet e shpeta, është edhe prodhimi një produkti tjetër, që është bira me ganaqe 0,5 litra dhe 0,33 litra, si dhe bira pa alkohol, të cilat ne besojmë se do të hedhim në treg brenda muajit maj të këtij viti. Bira Tirana po prezentohet me shumë sukses në panajirin e Europës juglindore fal dhe produktit të ri që është bira e zezë.